minutën shoka, ju prezentojmë këtë, ju shta pasitari, nuk ka nevojë për komend, një për atokitje, një qenda, një zetari sportive në të tolë, ju shta Rahman Haliti, futbolisti, dhe mosh, më të dare në këtë turne, një turne në linja, sa një shqia? 35. 35 vjeq. Pas dy ditësh, gara është zhvilluara në Prishtinë me moton Pano Bashkon. Përfundoi edicioni i 8 i turneut ndërkombëtar Kupa Panajot Pano 2017 me gazetarë të sportit. Në këtë manifestim sportiv për të nderuar figurën e Panajot Panos morën pjesë gjithsej 8 ekipe të gazetarëve të sportit, nga Shqipëria, Tetova, Gjermania, Ulqini dhe nga Kosova, të cilat garat i zhvilluan në dy grupe duke luajtur mes tyre. Pjesëmarrës ishin gazetarët e Shkodrës, Radio Kosova, RTS, Art Channel Tetov, Deutsche Welle, Ulqini, Supersport Kosova dhe Unioni i Gazetarëve të Shqipërisë. Fituesi këtij turneu doli ekipi Supersport Kosova, pasi në finale pas ekzekutimit të penaltive mundën ekipin Art Channel nga Tetova 3-2. Rezultati në kohën e rregullt mbeti i barabartë 1-1. Vendi i tretë i takoi Radio Kosovës që gjithashtu me penalti mundën ekipin e Deutsche Welles. Juria në përbërje, Gani Kosumi, Kryetar, Shaban Sinani, Bahri Cani, Shpëtim Gjoshi dhe Ferdinand Janku, dha këto vlerësime. Epiteti lojtarit më të mirë të turneut i takoi Bekimi Sufin të Supersportit. Portieri më i dalluar u shpall Besfort Loka i Radio Kosova, kurse shënues i parë Elmedin Mamuti i Art Channel të Tetovës, me 8 gola të shënuar. Epiteti i ekipit në Fair Play i takoi Deutsche Welles. Pas përfundimit të turneut, organizatori këtij manifestimi, Defrim Methasani, ekskluzivisht për Art Channel, deklaroi: "Natyrisht fundi ishte shumë i bukur, një fund për të mbajtur me gjatë, Pano vërtet mori jetë, pikërisht në Prishtinë, në një organizim të përsosur. I falenderoj të gjithë protagonistët që ishin këtu, falenderoj dhe të Art Channel që natyrisht bën një prezantim shumë dinjitos, prezantim edhe moral, sepse ishte kampioni moral i këtij turneu, edhe pse nuk fitoi dot vendin e parë. Por gjithsesi, edhe golçënuesi më mirë ishte juaj, Mamutaj, dhe them që vërtet për gëzimet e mia ishit në një nivel të Panos. Ishte në nivelin e atij për cilin u bë dhe ky turne." Ekipi Art Channel, sipas mendimit të gjithë gazetarëve të pranishëm, ishte fituesi vërtet i këtij turneu, por nga një gabim i gjyqtarëve u desh të kënaqet me vendin e dytë. Për të gjithë ne në Prishtinë, në fakt ka qenë edicioni më i veçantë i organizuar për Panajot Panon, me motën Pano Bashkon, sepse natyrisht për herë të parë ideja e Defrimit ka qenë që të vim në Kosovë të gjithë së bashku, të vim në kryqëzetin e Kosovës në Prishtinë, dhe sinqerisht ne si një koqer të këtij evenimenti padyshim që i kemi ndier veten jashtëzakonisht mirë, ka qenë diçka shumë e ndryshe, ajo që është shumë e rëndësishme kemi kaluar jashtëzakonisht mirë, ka qenë një turne organizuar shumë mirë, edhe cualiteti i ekipeve ka qenë shumë i mirë, në veçanti na ka përpasuar për të mirë ekipin i Art Channel nga Tetova, që ka qenë një ekip jashtëzakonisht cilësore. Për ekipin tuaj, mendova se duhet ta fitonit ju, por ishit në barazgjedhje me ekipin tjetër kundërshtar. Megjithatë ju duhet të realizojeni përkundrazi vitin tjetër, ma mërmendja ju do të shkëlqeni se shpirti ishte mjaft i madh për fitore. Padrejtisht më të mëdha në futboll kanë qenë në vitin 66 kur u mohua edhe goli famshëm në ndeshjen me Anglinë dhe në 2017 kur edhe në Prishtinë ekipi nga Tetova meriton të vetë të turneu. Megjithatë, kjo është sa për batut, gabimet janë pranueshme në futboll, rëndësishme është që ekipi që prezenton të qëpina nga Macedonia, shqiptarë të Macedonisë, bërë një performansë significative, fantastike, brillante, surprizuese, duke eliminuar ekipe dhe finale më mund nga ruleta ruse nga penalti. Kam ndikur të gjitha ndeshjet e Art Channel dhe me thënë të drejtën për mua Art Channel meriton të këtë kupë dhe është fitoria, është fituesja, jo morale, po fituesja. Përsa kohë që ju pati dhe tërkitit e publikut, pati një tifozëri të zjartë? Ishte një turne e jashtë zakonshëm për nga pjesëmarrja, për nga vlerat, për nga mesazhi që përcjell për gazetarinë sportive, për kudo që janë shqiptarët dhe për nderimin që i bëhet Panajot Panos. Më pëlqeu shumë ekipi juaj që ishte fitues legjitim i këtij turneu. Ishte një ekip shumë i përgatitur dhe ne luajtëm me ta. Futbolli kështu e ka,
juroj gjithë mirat ekipit Tetovës. Ky turnej ishte shumë i veçantë sepse u bë pikërisht në Prishtinë, ku u bashkuan treva tonë shqiptare, gazetarët tonë më të mirë. Falenderoj me shumë dëshmërsi ekipin tuaj që këtë vit ishte një ekip fantastik, e meritonte vendin e parë. Për rastin e golit unë isha shumë pranë aty, pavarësisht se atë vendos gjyqtari, për mua ishte gol. Nuk ishte gol, ishte jashtë vizë dhe ekipi juaj do të fitonte. Ne jemi të kënaqur me mikpritjen edhe me punën që kanë bërë vendasit. Dhe turneu besoj se ka kaluar rregullisht, por ekipi juaj ka lënë përshtypje më të mira, një ekip cilësor me një lojë dinjitoze, me djemë të ri që dinin të luanin futboll, pavarësisht se nuk arritën dot të fitonin kupën e këtij turneu. Paraqitja e ekipit Tetovar Art Channel ishte befasia më e madhe e edicionit të 8 të turneut Kupa Panajot Pano me gazetar të sportit. Në mungoj fati që të jemi në kampion këtë edicion 8 të këti kompeticioni Panajot Pano. Normal që për ekipin 2 dit ishte edhe lodhja një ndër faktoret kryesore. Momentet e fundit ra koncentrimin e ekip. Mirë po nëse përmblidhet gjithë këtë turne, mjafton që ne si Art Channel dham shumë një përshtypje të mirë për gjithë që na ndoqën dhe përveç që gjithë e përmendën se jemi fitues moral, do të përpiqemi që vitin e ardhshëm edhe të jemi edhe fitues të vërtet të këtij kompeticioni. Një vlerësim emocionues u dha edhe nga Ambra Meda, e cila ka sfituar një sëmundje shumë të rëndë, duke ia dalë mbane dhe pas shumë ndërhyrjeve mjekësore. Tetova ishte fituesja morale e këtij, le të themi, turneu, sepse na dha shumë emocione të forta dhe ndonjëherë nuk ka shumë rëndësi ajo kupa, por ka rëndësi ajo ndërtërkitja e zemrës së tifozëve. Unë sot isha një tifoze dhe shikova se sa vlera ka Tetova, sa vlera ka ky ekip, kështu që ju përgëzoj shumë për lojën e përgatitur, për lojën e bukur që na dhuruat dhe për emocionet. Ju përqafoj shumë edhe suksese. Duhet të theksohet se ekipet pjesëmarrëse të këtij manifestimi këmbyen dhuratat e ndërsjellta, ndërsa nga organizatori më mirënjohje të veçantë u nderua Art Channel dhe gazetari Shaban Sinani. Turneu i 9/2018 është paraparë që të zhvillohet në Ulqin, kurse më pastaj pritet të mbahet në Bonn të Gjermanisë në Tetov e kështu me radhë.